Në Himar, Greta Haskaj, kolegja ime është atje, është me një qytetar, ndoshta do të na japë edhe më shumë informacione detaje tani se çfarë ndodhi dhe çfarë pritet të ndodhë në orët në vim. Po Greta. Socialiste, Klosi dhe Zoti Tavo. Unë jam e Zotin Vangjel Lapa, qytetar i Himarës, Vasil Lapa i ndjes. Në fakt, ai ishte pjesë e revoltës së qytetarve pak minuta më parë në nisjen e mbledhjes së Këshillit Bashkiak të ditës së sotme. Zoti Lapa, cili është problemi realisht? Ju si qytetar të Himarës, pse ngriheni në revoltë dhe çfarë kërkoni? Ngrihemi në revoltë për arsye se kërkojmë të drejtën e votës që kemi hedhur në 14 maj të vitit 2023. Nuk pranojmë dallavere të pushtetarëve, nuk pranojmë dallavere të partisë në tavolinë që të na marrin të drejtën e votës tonë. Vota e popullit nuk duhet që të mohohet dhe nuk duhet që të hahet padrejtësisht. Ne vetëm këtë kërkojmë. Në një mbledhje të Këshillit Bashkiak, çfarë punë kanë drejtuesat e partive politike që vinë këtu për të përse, për të vënë veton, si që kanë bërë më çdo vend, ashtu ta bëjnë dhe në Himarë. Kjo neve nuk na pëlqen si popull. Dhe është e padrejtë. Lapa, ju mendoni se ka një drejtë tjetërsim të votës dhe të zgjedhjeve të datës 14 maj të 2023-shit. Pra, ka qenë një provokim kjo si shpallë zoti Duli pak më parë nga ana e strukturave të Partisë Socialiste? Për vetësim të votës nuk ka, se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve na e ka dhënë të drejtën e votës që ne fituam. Atëre për vetësim ka të pushtetit nga qarqet politike. Në momentin që nuk vete në vënd vota e popullit, për qarë si e bëjnë gjithë këto. Ne kërkojmë drejtësi, ne kërkojmë që të vemi në rrugën evropiane e njësoj si të gjithë bota. Nuk kërkojmë dallavere. Dallaveret dhe t'i bëjnë ata që janë mësuar. Ne jemi popull dhe kërkojmë pastërti në të gjitha. E qartë, zoti Lapa. Për të qartësuar edhe diçka në fakt. Mbledhja e sotme është vendosur për të caktuar në fakt dhe për t'i dhënë përgjigje pyetjes se kush do ta drejtojë tashmë Bashkinë e Himarë. Sipas jush, mendoni se kryetar bashkie duhet që të vijet që të komandojë bashkinë, por mos e drejta është që të vijet nga grupi që e fitoi këto vota. Nuk mund të vijet një humës të vijet prapë që të drejtojë bashkinë. Në momentin që e humbën me vota, çfarë kërkojnë? E humbën me vota. Kjo do të thotë që hidhe votën ti ku të duash se komando do bëj unë si do të jetë puna. Ne këtë kemi, ne këtë kërkojmë. Dhe të vijet kush të dojë, nuk është problem, po të vijet nga grupi që fitoi me votën. Ja deri në fazën e dytë që do të rinisi mbledhja, do të vazhdoni revoltën tuaj. Shiko, ne nuk kemi ardhur këtu që të bëjmë luftë as me një. Ne këtu kemi ardhur për një drejtësi. Po të na japën të drejtën që na takon, s'kemi pse të bëjmë asnjë gjë, ne nuk ngremë luftë këtu. Ashtu siç e morëm me votën, ta marrim me drejtësi, me pastërti. Kjo na intereson. Faleminderit. Faleminderit shumë zotë Lapaj. Pra, Esmeralda, po thuaj se një zëri këto janë deklaratat e qytetarëve, bashku me zotin Lapaj, po thuaj se një pjesë e mirë e qytetarëve të Himarës shprehen në këtë mënyrë, pra, se si pas tyre po bëhet një padrejtësi, duke tjetërsuar kështu votën dhe zgjedhjet e fituara të datës 14 maj të vitit 2023, dhe si pas tyre pra i qëndrojnë mendimin se ka qenë një provokim nga ana e strukturave të Partisë Socialiste në këtë mbledhje. Po, mirë, Greta, çfarë po ndodh aty? Ka qytetarët janë brenda, janë jashtë, ka qytetar jashtë? Aktualisht një pjesë e qytetarëve në fakt ka mbetur në sallë, duke qenë se pjesa më e mirë është larguar nga forcat e rendit, të cilët ishin të pranishëm pak më parë, ndërkohë që nga ana tjetër po të fokusohemi tek pjesa e tavolinës ku pritet që të realizohet mbledhja e pjesëtarëve të Këshillit, është tërësisht bosh, pra gjithë pjesëtarët e Këshillit Bashkiak të Himarës janë larguar nga salla, ndërkohë që pritet që në orën 12 të rikthehen në sallë për të vijuar kështu fazën e dytë të mbledhjes së Këshillit. Pra nuk dihet
si që tash dhe pak më parë në shofë se do të ketë një rikësim të strukturave të larta të Partisë Socialiste, Klosi dhe Zoti Tavo, duke shënë se dhe përcilja që u bë ishte në një mënyrë mjaft të paishme nga qytetarët e Himarës, por jemi duke pritur ende për inisjen e mbledhjes në fakt. Po, mirë, nuk e di jashtë ambienteve të mbledhjes ka qytetarë që presin të futen brenda apo të gjithë qytetarët janë në ambiente të brendshme, Greta? Në fakt, një pjesë e mirë e qytetarëve të Himarës që ishin në pjesë e mbledhjes së Këshillit janë në katin e parë duke pritur që të futen përsëri brenda për të ndjekur fazën e dytë të takimit, ndërsa pjesa tjetër është brenda në sallë. Dua ta risheksoj se një pjesë e mirë e qytetarëve janë nxjerrë nga salla nga forcat e rendin për arsye të konfliktit që u krijua deri në konfrontim fizik, mund të themi, me drejtuar kështu Zoti Tavo. Dhe për këtë arsye forcat e rendit u vënë në lëvizje dhe një pjesë e mirë